Lideri Partisë Demokratike Sali Berisha e akuzoi kryeministrin Edi Rama si padrinon e 7 familjeve mafioze të vendit. Deklaratat e kreut të opozitës u bën në fjalën drejtuar mbështetësve, që ishin mbledhur si çdo mbrëmje poshtë banesës së tij, ku komentoi operacionin e fundit të SPAK dhe shprehu kritika për mënyrën se si u fshi emri dhe përgjegjësia e kryeministrit nga gazetarët që komentuan dosjen. Në studiot televizive të vendit u fol për kriminalin Arbet Noka, shoj sorlopin e ti, për Durimbamin, për rajat dhe shterrajat, për Eduard Ndrecen, për Famziu Mitri e tjerë e tjerë, por mërëm nuk u shqiprua një herë të vetme. Po thuaj se në të gjitha studiot përveç së noj përjashtim të rallë, emri i padrinos së 7 familjeve mafioze, i padrinos të mafjes shqiptare, i padrinos armik më rrezikshëm i shqiptarëve në histori Edi Ramës. Për të treguar përfshirjen dhe lidhjet e kryeministrit Rama, Berisha solli në vëmendje deputet dhe ish-deputet të Partisë Socialiste, që janë të implikuar në dosjen Metamorfoza 2. Arben Doka, një përdhunues i shpifur, pasi u përzuar nga administrata kur u gjetën dokumentat, gjeti streh tek rilindja e krimit dhe pasi u nxor nga parlamenti mbi bazë dokumentash, Edi Rama e emroi kryemafiozin e Lezhës, drejtues politik të Partisë së Krimit në Lezhë, emri Eduard Ndrec, deputetit famzi që zotronte plantacionet më të mëdha të kanabisit. Kush e zgjodhi Eduard Ndrecën deputet? Po kush e zgjodhi dy herë në lista Rahman Rajn kryemafiozin e Shqipërisë mesme? A e zgjodhi Edi Rama? Lideri opozitës u ndale dhe të një prej pjestarët e grupeve kriminale Durimbami, duke e cilësuar si ushtar të kryeministrit. Por Bami, për çdo njeri që i thot vërtet, është një ushtar i Edi Rams. A nuk është Edi Rama që e mori me avion Durimbamin dhe qoj në vjen tek me Gorigal për të faktur se ishte posit të bënd të atentat. Drejtori policisë Lezhës, Mitri, një trafikant i poshtër që në vend të rendit bënd të trafikun, po të gjithë e din se ishte ushtar i Erion Braçës, po dhe nga Braçja keni frigo të zbotë mjerë. Ndërsa përshëndeti protestën e qytetarve para bashkisë së krye qytetit, Berisha deklaroi se beteja do të vijoj deri në largimin e Erion Veliaj nga bashkia e Tiranës.